Sot edhe diçka artist lutem lidhe me këtë. Unë mendoj që raporti që krijoi ajo me Klevisin, tërhiqem ose kput, okay. Në fillim duke i thënë, lëre të rri edhe e bëri këtë që Klevisi të afeksionoj a la dhe më shumë, dhe ditët e fundit ajo filloi duke larguar sulmet që po i bënte Klevisit asajt, që do më thonë, dhe në një farë mënyrë presioni që po i ushton të Klevisi, bëri që publiku të reagonte se ajo femër duke e përkraur me vota. E ke parasysh? Kjo mendoj unë që ka qenë thelbi asaj që ka dalë ajo preferume. Sepse Selvisi, më falë, Klevisi filloi duke e sulmu shumë. Sepse u bënte xheloze, shifte me çapjan, xhelozonte. E mendon që sulmet me pak fjalë, mendon që sulmet e Klevisit, sulmet e Klevisit Angelinës i kanë ndihmuar jo. Nga publiku. Okay. E bën që publiku të reagonte. Okej. Okay. Mirë. Queen Clea? Ato që desha të thosha unë i than të gjithë, kështu që mos ngeli asgjë tjetër për të shtuar. Thjesht do të thoja që për të preferuar në publiku të kanë nxjerr Klevisi Linën, sepse publiku ka dashur ta shifte çift me Linën. Dhe ka të gjithë meritën e votave e ka marrë vetëm nga Klevisi. Për mbështetje ajo nuk më ha mendja që të ketë pas mbështetje ai shumë të madhe me gjestet që ka bërë. Cilat gjeste sipas teja? Për shembull me këtë punën e lidhjes jashtë, për shembull me këtë ftohtësi nga Lidhja jashtë ka ndodhur pasi që ka dalë. Kjo po mënoj si informohet për publikun. Po. Këtë informat publiko e kanë marrë më vonë. Pa tjetër, me këtë ftohtësinë që jep të Klevisit, me ato cicmicet e vogla që ja bëte jo prit të urej se të dua, me okay. Ato pikpytje që i shënote të këdora me emrin e Klevisit, me lëre të rjedhë kur thot keni, do më thënë ka pasu shumë gjëra që e ka bërë të preferuar në publikut. Por të preferuar në publikut e ka bërë falë Klevis Qelës. Okej, okay. Keni diçka ju tjertë më shtu, para se me vazhdu me Antigonën dhe Valonën. Ja. Mira, Vlora. Keni pas një uri për lidhjen e saj jashtë? Unë nuk kumpo. Unë e kum një vetë ndryshime që shkur ja kalon fillim telefonin grekit. Okej. Okay. Edhe ajo t'ka bu me dyshu? Po. Gjithka... Ka nejtë ofër para se me Himrana, Loçkë. Ja kalon telefonin Atina. Kur arë për vitin e ri me të rike. Po edhe pse nuk i ke të rritë, janë detaje që ti ke pa mira vetë. Po dhe vetë. I ke pa vetë, të ndajtë prapa skenë. Po dhe. Okej. Okay. Para së me Himrana po fole. Okej. Okay. Kjo t'ka bu me kuptu që ata mujnë me pas diqka. Pse jo, vjetë i kanë të dhëtë. Vjetë i keni krejt atë. Erdi dhe i masaj të atëre, që erdi i masaj i madhë. Për cilin me... Për cilin me... Që erdi po? Si kishe një nga vajza që duhet në sajtë? Shqipëri. Në shumë që kapësja për me në emrin në kodë. Okej. Edhe ajo tha që e kam parë Angelinën shpesh që del para kameras dhe i bën thirrje grekut. Më kupton, ka qenë bashkë me Klea, në tha ajo. Klea tha që i ka bërë thjesht thirrje familje, se ke parasysh fillun ato aludimet, u përmend kjo farë historie në Prime, po Greku kishte qenë jashtë Tirane, dhe natën e vitit 3, Greku erdi dhe tha që okay. Po du me saru këtë më betë, unë s'kam asë i gjo me të, e ke parasysh. Kush tjetër tha që e ka ditë për lidhjen e ty në jashtë? Mira. Mirë, përveç Mirës, ka edhe dikush tjetër? Që e ka përmend kësa jave? Jo, kësa jave. Që e ka ditë. Gjese? Kushe ka më? Që ka dyshu diçka. Ose që ka dyshu, nuk e di sakt. Edhe unë në fillim e kam vërejt aty tek kur ka ardhur Greku, jo për vitin e ri, kur erdhi një herë.